kapiteni jam unë dhe unë vendos se ç'do të bëhet me thesarin. Disa prej nesh kam vuajtur më shumë se ju për të marrë atë, me gjithë respektin që kam për ju. Ai ka të drejtë, kapiten. Duhet të vendosim të gjithë. Ai ka të drejtë, ka shumë të drejtë. Ne punuam të gjithë për këtë. Kjo ishte e papërshtatshme, zotëri. Për vendet tuaja, ose do t'jetojnë do deri nesër. Shqipka, to e fërë. Ai gjithë e milar. Forca! Grini ato vela, ose do t'ju rjep lëkurën! Qeni si! Të marrë të treqi, ku jeti? Duhet të flasim bashkë. Mja bërë ashtu, qeni shpipu! Qeni zi për ty, pju! S'ka emra të tjerë! Tani, çfarë problemi ke? Kapiteni! Kur nuk kam për ta kuptuar këta. Sigurisht që po, edhe ti ke të drejtë për kapitenin, por duhet të bëjmë diçka për të. Po çfarë treqim? Treqi s'ka të bëj fare me këtë Flint. Më thuaj kapiteni Flint. Që tani jo më. Më vjen keq që duhet të shkonte kështu Flint. Sa mirë që kishim hartat e Flintit, për ndryshe s'do kalonin dot të cektinët. Zotëri, duhet të them kapiteni Qen. Kërkoj leje për të ushqyer kapitenin. Duhet të them të burgosurin zotëri. Të jepet leje, por ruaj mirë. Është pirati vjetër i leqara i. Faleminderit, Ben. Tani shko të bësh detyrat e tua. Të shko marë kapitenin. A më rritëm val? Po thuese, ditari Flintit nuk thot gjë për parateri tani. Por s'tem do të në një gjë të madhe për aftësinë e tij të shkruar. Pojecim drejt atyre, a ne dhe të qarë. Nuk e di, unë e do që hartën me saktësi. A i dhel pra e vjetër ma pas ka hedhur. Ka ndryshuar hartën. Ne do të kapim, Flint. S'ka rëndësi sa ko do na duhet, por do të kapim.
Ishte kompleti më i bukur me tavolinë karige dhe me çmim shumë të mirë. Të garantoj që do të pëlqej shumë. Je djalë shumë i mirë, Jim. Faleminderit, zonjë. Them, ty të ka mësuar mirë babai të bësh këpuc. Tamam ashtu si po mësoj unë ti mbir, Jimin, të mbaj kujtinën. Unë mund ta drejtoj tani, nëse ai ma lejon. Do të kesh plot kohë për ta bërë këtë kur të rritesh, Jim. Po, zoti Jonas, është një jetë e qetë dhe e paqt. Gjithçka që mund të dojë njeriu pra është. Esmë 10 burra dhe një arkivol dhe një shishe me rum. Unë po e mësoj djalin tim t'i bëj vezat kështu. Sa djali zoti je. E hapun derën. Djalli bëj në pjesën tjetër. Ho, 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 dhe një shishe me rum. 15 burra dhe një arkivol. Ho, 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 dhe një shishe me rum. James, të lutem, a mund t'i kërkosh kapitenit të paguaj faturat për gjithë këtë muaj? Ai na ka bërë shumë para tashmë. Po përse nuk ja kërkon, baba? Një ditë, kur ti të rritesh Jim, ti do ta kuptosh këtë. Në rregull, babi. Jim, ti më thuaj kur të vi doktor Livsi. Sigurisht, nën. Ku është mëngjesi im, djalosh? Urdhra! Ki kujdes, djal. Hajde, Bill, ti e mban mend sa kontant të vjetër. Qeni zi! E kush tjetër? Bill, sa shumë gjëra kemi parë ne të dy. Apo ja. Djalosh, bjerdhe ca rum. Ne e dim që e ke ti, Bill. Duhen ndar gjërat. Unë e them gjithmonë, apo jo? Jo, dhe ta mbyllim këtë punë. Treqë të martë, Billy Bones! Unë duhet të largohem që këtu. Por pse, kapiten? Po sho, rum, përsëri rum. Jim! Ha? Doktor Livsi! Të lutem, më ndihmo me këtë krijesë. Ty të ranë të fikët, sepse ti pi shumë rum. A më kupton apo jo? Ku është qeni i zi? Më thuaj, djalosh! Jim, unë bëra të pamundurën për të shpëtuar jetën e pa kuptim të këtij tipit. Jepi pak nga ky ilaç 2 herë në ditë. Do të vizitoj babain tënd. Mos harro, zotri, po vazhdove të pish rum kështu do të vdesësh. Ilaçin! Qeni zi është i keq, por është më e keq ajo që kërkon ai.
kërkojnë thesarin tim. Thesarin Gjim. Unë kam qenë mik i ngushtë i Flintit dhe jam i vetmi që e di vendin. Mos i lërë të shkeli në pikën e zezë, Gjim. Mos i lërë, djalosh. Çfarë është pika e zezë? I mbaj syt hapur dhe unë do ta shpërblej të jap fjalën e nderit. Ngushëllimet më të thella, Gjim. Baba yt ishte njeri i mrekullueshëm. Ai bëri më të mirën që dinte të bënte. Dhe ai pirati e çoi në varr para kohe. Të paktën ke bujtinën që mund ta mbash me nënën tënde. Po, besoj se po. A do t'i thot ndonjë mik këtij të verbrit të gjor, në cilën pjesë të vendit mund të jetë? Do t'i isha shumë mirënjohës. Jena Admiral Benbow në gjirin e kodrës së zezë, o njeri i mirë. A mund të më japësh dorën, djalosh i mirë, edhe të më tregosh rrugën për të hyrë brenda? Mos! Më lësho! Tani djalë, më qote kapiteni! Ka ardhur një miku yt Bill. Ju, dora vet! Largohu nga unë! Tani Bill ullu aty ku je. Djalosh, merre dorën e tij dhe vendose si për dorës time. Ke kohë deri në 10, Billy Bonds. Dhe tani, mbaroj. Kush ishte ai, kapiten? Çfarë të dha ty? Pika e zezë. Kjo do të thot që ata po vinë, e ku i pash i Flintit, ato s'do ta marrin kur. Çfarë do marrin, kapiten? Çfarë do marrin? Mos e prek